që kemi mundësinë të prekim disa nga çështjet kryesore të aktualitetit dhe shqetësimet kryesore të qytetarëve të opinionit publik. Dua ta nis me një deklaratë të shkurtër sa i përket një çështje që hyn në jargonin si çështja e teatrit, por që në fakt është çështje shumë kritike, se sa thjesht dhe vetëm teatri apo kullat, është çështja e lirive themelore të qytetarëve shqiptarë. Ka shumë rëndësi, ndonë se të duket pak si leksion ligjor, kuptojmë se ajo që ka ndodhur me ligjin për teatrin është atentat i lirive dhe drejtave të çdo qytetari. Në demokraci, në vendet demokratike, europiane, ligjet respektojnë tre parime të përgjithshme. Parimin e sigurisë, parimin e barazisë, dhe parimin e universalitetit, përgjithshmërisë. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që asnjë ligj nuk mund të ndërtohet në mënyrë të tillë që të adresojë një person të veçantë apo një entitet të veçantë apo një çështje të veçantë. Sepse kjo përbën një instrument në duart e pushtetit që mund të çojë drejt arbitraritetit, pra padrejtësisë, selektivitetit. Në histori dhunimi më masiv i këtij parimi ka ndodhur kur janë diskriminuar, madje azgjësuar apo tentativa për të azgjësuar grupe të veçanta njerëzish, siç është fati i hebrejve gjatë luftës së botërore. Dhe pikërisht për këtë arsye, Këshilli i Evropës, Bashkimi Evropian, OSBE-ja, Komisioni i Venecias, si pjesë e Këshillit të Evropës, e vlerësojnë parimin e generalitetit të ligjit si një parim themelor. Nuk mund të bësh ligj për një person të veçantë, nuk mund të bësh ligj për një godinë të veçantë. Norma duhet të jenë të përgjithshme. Vetëm në këtë mënyrë, pse është? Për të mbrojtur qytetarët nga arbitrariteti i qeverisë. Ligji vetvete është instrumenti i garantimit të lirive qytetarëve. Dhe është instrumenti i garantimit të lirive qytetarëve pikërisht sepse normat janë të përgjithshme. Përndryshe, dikush goditet apo dikush favorizohet. Shkelja e këtij parimi duhet ishte normalisht një këmban alarmi për gjithë institucionet, edhe unë akoma habitën, përveç në qofë se janë me pushime, se si nuk kemi asnjë reagim nga Këshilli i Evropës dhe përfaqësues të tyre në Tiranë, nga OSBE-ja dhe përfaqësues të tyre në Tiranë, nga Bashkimi Evropian dhe përfaqësues të tyre në Tiranë. Shkelja e kësaj norme elementare është shkelmim i parimit të shtetit të së drejtës. Ky është shteti i së padrejtës. Shteti padrejtësisë. Megjithatë kemi një lajm të mirë, kemi një reagim nga një institucion shumë i rëndësishëm për trashëgiminë kulturore që Europa Nostra, që besoj e keni marrë dje përmes zyrës tonë shtypit, ku për herë të parë theksohet një element shtesë mbi gjithë elementet e tjera se pse nuk do të veprohet në këtë mënyrë. Europa Nostra, që është organizata më prestigjioze europiane për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore europiane, e konsideron teatrin kombëtar pjesë të trashëgimisë kulturore europiane. Jo më thjesht shqiptare, por europiane. Ja pra të kemi një organizatë prestigjioze, do të thoja më prestigjioze në çështjet të trashëgimisë kulturore në Europë, e cila mban një qendrim të qartë e të prerë në raport me teatrin, ndërkohë që Edi Rama dhe lakejt e tij janë vërsulur me barbari si taliban për të shkullur një pjesë të rëndësishme të trashëgimisë kulturore që është i gjithë kompleksi i teatrit. Me gjithë historinë që mbart dhe me gjithë vlerat që mbart. Dua ta përshëndes dhe falenderoj presidentin e Europa Nostra për këtë qëndrim të qartë dhe pa ekuivoke. T'ju them atyre që kanë humbur kurajon deri në atë pikë sa janë zbuluar edhe si me karakter dobët para qytetarëve, merr një shembull, jeni qytetar të huaj, organizata të huaj, të cilat qëndrojnë fuqishëm dhe rikthehuni në betejën për mbrojtjen e vlerave të teatrit si një monument kulture me rëndësi të madhe për trashëgiminë kulturore shqiptare. Sikundër i them kryet talibanit dhe talibanëve të tjerë që çdo ditë më shumë demaskohen para shqiptarëve dhe para botës synimet mafioze me cilat
është mbi të cilat është ndërtuar përpjekja për të shkaktuar teatrin. Pse them mafioze? Përpiqem nga kjo sallë mos kem asnjë inflacion fjalësh. Historia e tjetërsimit të truallit të teatrit për ndërtuar kulla nuk ka nisur as këto 2 muaj, as para 6 muajsh, as para një viti, ka nisur fiks 20 vjet më parë. Kur Edi Rama ishte ministër kulture. Se do t'i themi 18 vjeçarëve, Edi Rama ka 20 vjet që merr vendime. 20 vjet në politik, pra është një ndër politikanët më të vjetër të vendit. Dhe 20 vjet më parë ky Edi Rama nisi procesin për të larguar dhe për shkatruar teatrin kombëtar, proces i cili fatmirësisht u ndal nga vullneti kur ishte kryetar bashkie, nga vullneti politik i atyre që atëherë qeverisnin vendin, ishin në fakt kryeministra socialiste. Tani, nuk ka hequr dorë, qartësisht nuk ka hequr dorë, dhe prej ditës parë në karrikën e kryeministrit ka hedhur hapat për të realizuar ëndrrën e tij. Është një projekt mafios sepse ndërthur nga njëra anë etjen e Edi Ramës për para. Ekonomistët, inxhinierët tanë kanë provuar me shifra pakundërshtueshme se përmes kësaj afere korruptive do të përfitohen afër 205 milion euro, një shumë që nuk ta rrok mendja. Është një shumë më e madhe se buxheti i mbrojtjes i Shqipërisë, me që këto ditë kemi parë debatin për buxhetet e mbrojtjes e vendeve anëtare të NATO-s. Do të fitohen, kjo është vetëm marzhi i fitimit me këtë projekt, sipas llogarive që kanë bërë specialistët. Është po kështu edhe çuria në fund e një marrëzie e cila burimin e ka te komplekset e inferioritetit të një njeriu që dikur më atë rang që i takonte ishte pjesë e komunitetit artistëve dhe sot po derë gjithë urrëtjen e shkrenuar ndaj artistëve dhe ndaj artit. Është po kështu një provë gjenerale. Pasi ka shkatruar tre palë zgjedhje. Pasi ka kapur dhe tjetërsuar reformën drejtësi. Pasi ka bërë zap prokurorin e përgjithshëm. Ka kapur prokurorin e përgjithshëm, prokurorin do të thonë, përmes kapjes prokurorit përgjithshëm. Pasi ka kapur çdo media. Pa përjashtim. Pasi ka vënë të gjitha sedet publike përmes PPP-ve dhe tenderave korruptive në duart e 5 klientëve të tij. Tani kjo është prova gjenerale për të shkatëruar themelin e fundit të kushtetutës që është ndarja e pushtetit. Për të shpallur, për të vetë shpallur pasha i pashallëkut të Shqipërisë. Se sultan nuk mund të them, por pasha i pashallëkut të Shqipërisë. Pse e them këtë? Nëse lejojmë një ligj special që bëhet për synime korruptive, të grabis pronë publike, të shkatroj monument kulture, për t'i dhënë pagarë dhe patente, një aktori të dyshuar, dhe me këtë domenë për pak, mundësin të fitoj 205 milion euro, ndërkohë që nuk ka gjykatë kushtetuese, do të thotë që nesër, ky njeri mund bëjë gjithë shka. Dhe këtu vim se kush relevanca, se po më thonin dje deputetët, që fermerët ndivjake, më thonë që lidhe kemi në me teatrë. Nuk keni ju lidhje me teatrë, në që se s'keni shkuar në teatrë, dhe nuk kemi ne enti i kulturës që ju themi shkoni në teatrë. S'keni shkuar në teatrë, ju pëlqen shikoni televizor, shikoni televizor. Po këtë që po bën sot me teatrin, do t'ju bëj nesër me prona tuaja. Do t'ju bëj me dyqanin, me restorantin, me tokat tuaja bujësore, me shtëpitë tuaja. Çfarë ndalon një qeveritar të shkatërroj pronën dhe lirin tuaj? Ligji. Po ligji është koncept abstrakt. Është mënyra se si bën ligjit dhe kush i kontrollon. Kush të shmërinë e kryo ligjeve që mbron lirit dhe drejta tonë. Dhe si kudo tjetër në Europë, ligjit duhet jenë përgjithshme, pra jo specifike, dhe në qoftë se bien kundërshtim me lirit dhe drejta qytetarëve, në qoftë se kërcënojnë pronën, lirin, shëndetin e tyre,
ka një instrument që jetë poshtë, që është gjykata kushtetuese. Ky është një instrument inekzistent. Nga njëra anë, dhe nga anë tjetër kemi një qeveritar që njerëzit e quajnë të çmendur, të marr, nuk është as pak i marr, e di fare mirë çfarë po bën, i cili po kuqëndron të gjitha pushtetet në dorën e tij. Sot e bën në teatrin, nesër do ta bëj me pronën tuaj. Siç ka filluar ta bëj. Kjo është domethënia e aferës teatrit. Tani pse themi edhe një herë që është aferë mafioze. Do t'ju them shkurt fare disa fakte. Në mënyrë të përmbledhur që janë bërë, janë pasqyruar edhe përmes konferencave përshtyp që kanë bërë përfaqësuesit tanë. Në 2013, sa po bë kryeministër, çfarë bëri Edi Rama, gjëja fakte për? E mbani mend? Rregulloi kryeministrin. Se kanë fjalë vetëm për Markezën e për gjërat e bërë. Kostoja e shndrimit të kryeministrisë në një pallat luksos me saltanete, me restorant privat, me sala masazhi, gjimnastike etj. Etj. Kostoja total e këtij rinovimi u denoncua atëherë kishte një vlerë për afro 5 milion eurosh. Ne si opoziti kërkuam nga tregoj se si i bëri këto punë. Ku ishin dokumentat e tenderit, me qëfar fondë shu bënë, dhe në bani mend që nuk dha asë një përgjigje. Informacionet vërtetojnë se këto punime u kryen nga kompania Fusha SHPK, e cila pas kësaj, pas këti momenti, ka marrë 80 milion euro tendera publik nga Edi Rama dhe Lilindja. 80 milion euro. Si dhe një koncesion 125 milion euro. 80 milion euro tendera dhe 125 milion euro koncesion. Ky është fakti parë. Fakti dytë. Me datën se paskan, po në shkurt 2016-ës, Fusha u bë pronari 298 metrave katror pranë zonës teatrit. Në mars 2016-ës, Edi Rama përgjysmoi me vendim qeverie çmimin e vlerës së truallit nga 1.200.000 lek për metër katror, që ishte në 2012-ën, e çoi në 670.000 lek për metër katror. Fakti i tretë pse kemi të bëjmë një aferë mafioze. Në vitin 2000, ju e dini, teatri ka qenë pjesë e ansamblit monumental, siç edhe është faktikisht, siç e konfirmon edhe Europa Nostrum. Me 12 prill 2017, gjatë kohës që opozita protestonte për zgjedhjet lira dhe kundër qeverisë kapur nga narkomafia, me 12 prill 2017 e ka hequr teatrin nga zona mbrojtur. Me 14 prill 2017, dy ditë më vonë, ndërkohë që ka katet përcaktuara dhe koeficient përcaktuar shfrytëzimi për gjithë territorin e Tiranës, plani i përgjithshëm vendor i kaluar dy ditë më vonë e la hapur shfrytëzimin e territorit në mënyrë që ta vendoste Edi Rama se sa beton do hidhej, e sa kate, e sa kulla do ndërtoheshin. Dhe së fundmi, harta që ju kemi shpërndarë zbulon edhe mashtrimin tjetër, jo më e rëndësishme, se prona e marrë në shkurt 2016 e blerë në shkurt 2016 nga Fusha nuk është kufitare me teatrin, siç pretendohet në ligj për të justifikuar grabitjen e 8500 metrave të tjerë top publike. Nuk është kufitare. Këto ditë kam bashkëbiseduar me një numër të madh, jo thjesht njerëz të angazhuar politikisht, deputet Partisë Demokratike, përfaqësues politik Partisë Demokratike të opozitës që kanë ndjekur këtë çështje, por dhe me njerëz tjerë të angazhuar, njerëz publik, intelektual, artist. Sikundër kam ndjekur me vëmendje disa prej shqetësimeve të shprehura publikisht. Dua ta deklaroj sot prerë dhe qartë. Partia Demokratike
ka qenë, është dhe do tjetë deri në fund kundër shembjes së Tatë. Pra, për ruajtjen dhe rinovimin e, apo le themi restaurimin e godinës së Tatit, si një vlerë e rrallë dhe patjetërsueshme e trashëgimisë tonë kulturore. Ato fotografitë që boton, që çon në dark horrat e policisë bashkiake për të hapur vrimë në muret e vjetra dhe të pamirëmbajtura të teatrit për t'i botuar ja etj. Duhet t'i kujtoj kryet talibanit që qendrat e disa qyteteve europiane u rrafshuan gjatë luftës së dytë botërore dhe u ringritën prapë në bazë të fotografive për të siç ishin për të ruajtur dhe për të mbajtur gjallë trashëgimin kulturore. Po përmend edhe një kryeqytet, Varshavën, po janë 10 qendra qytetesh ku rrafshua gjithçka, lufta rrafshoi gjithçka. Pra, kjo është një alibi prej ignoranti, apo që do të trajtoj shqiptarët si ignorant, sepse edhe kur larqof tërmeti, apo lufta rrafshon një vlerë të kulturës kombëtare, detyra kryesore e shoqërisë e vendit përmes qeverisë është ta rindërtojë. Por qartësisht këta gjejnë çdo sebeb të rrem për të justifikuar dhe për të çuar deri në fund aferën mafioze që kanë planifikuar. Edhe një herë, duhet ta bëj fare të qartë. Partia Demokratike ka qenë është dhe do të jetë kundër shembjes së teatrit si një vlerë e patjetërsueshme e trashëgimisë tonë kulturore. 1. 2. Partia Demokratike e konsideron aferën legislative, ligjit special të teatrit, në mungesë gjykatës kushtetuese, si një atentat me pasoja fatale për liritë dhe pronën dhe shëndetin e qytetarëve shqiptarë, si një akt që ndan një demokraci dhe një shtet ligjor sado defektos nga një diktaturë tashmë jo ideologjike, por e krimit dhe aferave kriminale. Kjo do të thotë konkretisht që në qoftë se në analist fundit pas ezaurimit të gjithë hapave legislativ që kanë bërë me dekretimin apo mos dekretimin etj. Prapë se prapë këmbgulet të shkohet në këtë drejtim dhe në mungesë gjykatës kushtetuese, popullit i lindet drejta të rezistoj me gjitha format dhe mënyrët. Me të gjitha format dhe mënyrët. Jo thjesht për të bërë teatrin, po për të parandaluar që nesër fati i teatrit që vinë në borin e shtëpisë tyre, në shkollën e fëmijëve tyre, në vendin e punës tyre, në pronën e tyre dhe në liritë tyre. E treta, kam paralajmëruar Bjarke Ingels se do të shpallet dhe do të trajtohet non grata nga qytetarët, komuniteti artistik dhe nga opozita shqiptare. Sot duhet të jap një parimrim qartë fusha SHPK-s dhe çdo kompanie tjetër që bëhet vegël përmes PPP-ve, tendrave dhe koncesioneve në procesin e grabitjes pasurive publike të shqiptarëve. Nuk ka asnjë shans të gëzoni frutet e një ndërmarrje të tillë kriminale. Asnjë shans. Çdo veprim i fusha SHPK dhe i çdo entiteti tjetër do të jetë subjekt i një ligji të amenduar antimafia. Do t'ju fillojmë që ditën e parë të biznesit. Dhe në bazë të ligjit antimafia do t'ju sekuestrojmë çdo centimetër katror dhe çdo cent qindar euro për shkeljet që do t'ju konstatojmë. Sikundër, nëse guxoni t'i vini mina teatrit kombëtar, keni sigurt që minat do t'ju avëm dhe kullave tuaja, me ligj. Ky parëmrim vlen edhe për ndonjë bank,
që mendon se mund të investojnë të projekt, ndonë se kam bindjen që parat janë parat e Toyotave Yaris. Apo makinave të Spanjës, si që në të Seat, që në të që bënë në Spanjë. Seat, po. Por, paraemërë gjdo entitet financiar që përfshihet në këtë qështje, se do të trajtojtë si subjekt i ligjit anti-mafia. Dhe u bëjthirje gjdo qytetari hapsyt e mos të fusë asë 100 darkë në këtë projekt, sepse do të mbetet me gishtë në gojë. Akti i kalimit të ligjit është shpallje lufte ndaj interesit publik, është shpallje lufte ndaj kushtetutës, është shpallje lufte ndaj pronës publike, është shpallje lufte ndaj kulturës dhe trashëgimisë kulturore. Në qoftë se krye talibani dhe aksesorët e tij në këtë krim nuk tërhiqen, do t'i përgjigjemi me luftë totale. Jam i sigurt që populli do të bëjë atë që bën për të mbajtur gjallë pemën e lirisë, sepse ajo po përcenohet tani, po përdor një metaforë amerikane, dhe amerikanët e dinë se si mbahet gjallë pemën e lirisë, ndërkohë që ne si opozitë do të ndërmarrim të gjitha hapat që na takojnë, institucionale, ligjore, sot dhe nesër, për të siguruar që kjo aferë të mos përfundoj ashtu si që ka nisur, dhe nëse me të vërtet duan të aqojnë dherin fund, ti marrë me vete në gropën që duan të hapin në zemë të Tiranës. Zoti Basha, ditën e djeshme ju keni zhvilluar një takim me dy nga kritikët e leadershipit tuaj, Zotin Ruli dhe Zotin Mustafaj. Çfarë është diskutuar në atë takim? A ishte kjo një përpjekje për të bërë bashkë kontributet e Partisë Demokratike siç ka sugjeruar Zoti Berisha, a do të bëni të tilla përpjekje edhe me zonjën Topalli, Zotin Bode dhe Zotin Patozi? Dhe pyetja e dytë, kryeministri Rama ka folur për një platformë bashkëpunimi me opozitën. Si do t'i përgjigjeshit një oferte hipotetike të Edi Ramës për bashkëqeverisje në shtator? Faleminderit. Ka qenë një kafe miqësor, nuk kam asgjë që t'i shtoj apo t'i heq asaj që kanë thënë Besniku dhe Genci. Natyrisht, atë që kam thënë Kuvendin Kombëtar, i qëndroj plotësisht, dora ime është e do të mbetet e shtrirë për çdo që dëshiron të vijë të kontribuojë këto orë kritike, qofshin ta njerëz që i takojnë historikisht shtëpisë tyre Partisë Demokratike, qofshin ta të ri, apo që duan të rikthehen. Tani sa i përket situatës politike në vend. Shqipëria ka një krizë të trefisht. Ka një krizë ekonomike, është një vend ku ka 5 vite që nuk ka asnjë investim të huaj. Dy investimet e mëdha të huaja të fundit, serioze, po mbarojnë. Që janë TAP-i dhe hidrocentralet e Devollit. Siç e ka thënë dhe FMN-ja, me mbarimin e tyre, mira vende pune do të humbasin. Kemi një politikë kapur nga krimi. Kaluam nga një ministri i brendshëm që bën të trafikun e drogës me pushërinë e tij, te një ministri i brendshëm që mbron vllajën trafikant të drogës. Për të marrë dy shembuj të spikatur, se natyrisht këto dy shembuj të çojnë tek maja e piramidës, tek Edi Rama dhe tentakulet e tij në gjithë sistemin. Së treti kemi një reformë drejtësi e cila është sot tërësisht e kapur nga kjo qeveri që në vetvete është e kapur nga krimi. Pra kemi një krizë të trefisht, krizë ekonomike, një krizë kushtetuese të provokuar nga kapja e reformës në drejtësi dhe një krizë morale, e cila shtrihet në gjitha institucionet e shtetit. Shohim gjyqtarë që largohen sepse kanë fshehur bisedat apo pretendojnë se kanë fshehur bisedat me kunatin që ka konsumuar 0.4 gram hashash. Ndërkohë që kemi ministrin e brendshëm vllajën e trafikantit të kokainës, heroinës, të dënuar me vendim të formës prerë. Largohen policë në qoftë se nuk tregojnë dot faturën e bicikletës apo të motocikletës. Ndërkohë që Fatmir Xhafa, pasuria e cilit dhe e gjithë familjes tij duhet merren shqyrtim nga ligji antimafia, vazhdon ta pengoj këtë sepse ligji antimafia dhe zbatimi i ligjit antimafia janë detyra të dy organeve që janë bartësinë e drejtpërdrejtë politike apo tutorajin politik
të fatmirgjatës që janë policia kriminale dhe prokuroria. Tani të vim të kë problemi kryesor dhe pritshmërit kryesore të shqiptarve, por dhe të europianve kërshimesh. Vendimi i 28 qershorit për ta shtyr me një vit shqyrtimin e vendimit nëse do t'i hapen apo jo negociatat Shqipërisë është një tjetër leksion për Shqipërinë dhe Shqiptarët, e në veçanti për Edi Rama, që në Europë nuk hyet me gënjeshtra. Në Europë hyet dhe shkohet vetëm me të vërteta. E vërteta është që Shqipërisë nuk ju hapën negociatat këtë vit, edhe pse kishte një mbështetje pa kushte nga Komisioni Europian. Kjo është e vërtetë. Pyetja është thotë pse? Nuk ju hapën sepse shtetet e mëdha anëtare, Gjermania dhe Franca, ngritën shqetësimin se Shqipëria nuk ka treguar rezultate konkrete në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, e në veçanti kundër trafikut të drogës. Ky është një mesazh për qeverinë, jo për popullin. E dinë europianët që 97% e shqiptarëve duan Shqipërinë në Europë. Ky nuk është një mesazh ndaj shqiptarëve. Dhe nuk është faji shqiptarëve. Shqiptarët i meritojnë negociatat, qeveria i pengon negociatat. Në fillim na thanë vetingu, kanoni ligjin për vetingu se do futemi në Europë. Ju thamë që kjo nuk është e vërtetë. Nuk është çështja e kalimit një ligji. Është çështja e zbatimit të reformave në tërsi e në veçanti reformës në drejtësi. Tani na thonë kanoni ligjin e magjistraturës. Ju themi pak shqiptarëve, çfarë është ligji i magjistraturës? Është futesh student, një kohë studentësh, 15-25, të cilët pas 3 vitesh do të mbarojnë shkollën. Reforma, siç e parashikuan këta me ligjet që kaluan më një anshme, thotë që kjo është detyrë e KLG-s, KLP-s. Por nuk ka KLG dhe KLP. Procesi zvarrit. Vendimi u ecën me ritme shumë të gatshme, sepse nuk i dhanë as fonde, as personel, si që kërkuan ata, si që mbështetëm ne. Ta zëmë për një moment se kaloi ligji për magjistraturën. I dhamë, ligji për magjistraturën ka kaluar, po e pranuam amendamentin për të larë këtë problem, për të kaluar të problem që ka shkaktuar vetë qeveria. E zgjidh kjo problemin e gjykatës kushtetuese, jo funksionale? E zgjidh kjo faktin që vendi s'ka gjykatë kushtetuese? A e zgjidh kjo faktin që kemi një prokuror të përgjithshëm të zgjedhur në mënyrë partizane në kundërshtim me kushtetutën? A e zgjidh kjo faktin që s'kemi KLG dhe KLP dhe nuk e dim se kur do t'i kemi? A e zgjidh kjo faktin që nuk kemi SPAK as BKH? Besoj, jeni dakord me mua që përgjigje për gjitha këto është jo, jo, jo dhe jo. Pra duke rendur pas diçka si përfajsore dhe duke ignoruar kolapsin total të reformës në drejtësi për shkak të ligjeve të bëra në mënyrë të njashme nga Edi Rama, jo vetëm nuk e zgjidhin problemin, por e thellojmë atë. Ligji për magjistraturën nuk zgjidh asnjë nga këto çështje. As çështjen e gjykatës kushtetuese, as çështjen e prokurorit të përgjithshëm, as çështjen e KLG-s e KLP-s. Për sa kohë këto mbetën bllokuara, për sa kohë nuk ka gjykatë kushtetuese, Edi Rama vjedh me ligj, siç po bën me teatrin. E legalizon vjedhjen, grabit pronën publike, tjetërson pronën private, mashtron publikun në shpërdorim plot të detyrës. Gjykatë kushtetuese nuk ka. Prokurori nuk ka. Prokuroria është e kapur. Tahiri është i lirë, fukarinë shkojnë në burg. Elvis Roshi qohet për riedukim. Do t'i zgjidhë këto probleme amendamenti për shkollën e magjistraturës? Sigurisht jo. Problemi është shumë më i thellë. Problemi është që shteti ligjor i kanë kputur të dyja duart të këmbët. Këta na thon veni le kuplast. Zgjidhet problemi me lokuplast? Anker plast, si i thonte. Për sa kohë nuk ka KLG, nuk ka KLP, nuk ka as SPAK, as BKH, Tahiri do bëhet i lirë.
Fatmir Xhafa dhe vllai i tij nuk do të heton, siç e kërkon ligji antimafia. Edi Rama dhe qeveria e tij do të vazhdojnë të bashkëjetojnë dhe të bashkëqeverisin me krimin. Droga do të vazhdojë vu, siç e thoshte raporti i fundit i antimafias italiane. Para të drogës do të pastrohen me Toyota dhe me kulla, si te teatri, zgjedhjet do blihen. Buxheti do të vidhet nga banda qeveritare dhe klientët e saj. Media do të vazhdojë të jetë kapur, siç është e kapur, e gjitha pa përjashtim, me përjashtim të Ismetit, po ty ta kanë shtrënguar mirë. Nuk po bëj koment. Ti jo njëherë. Se kam për gazetarët, ku the media ka. Po, do merrem një moment tjetër ne me media dhe se si kapen media të Shqipërisë, se po se tham do të vazhdoj të kapet media. Do ta themi sot që t'ja pengojmë dhe qeverisë tashmë që ta kapet. Papunësia do të shtohet, ekonomia do të rënohet, njerëzit do të vazhdojnë pa shpresë të drejtohen emigracionit. Pra nuk ka e nuk mund të ketë asnjë zgjidhje duke i vënë loku plast krave dhe këmbëve të kputura të shtetit ligjor. Nuk ka. Më falë të mbaroj. Në thelb, kjo do të thotë që në qershorin e vitit tashëm do të jemi këtu ku ishim të qershorit, dyert e Evropës do të mbeten të mbyllura. Do të mbeten të mbyllura. Pra, edhe para një viti, ata që nuk kanë kohë, apo vëmendje, apo dëshirë, të hapin sytë para të vërtetave, po hanë kokrat e gënjeshtrave, si kokra ulliri, premtuan gjëra që nuk ndodhen. E vërteta është që në Europë nuk hyet me gënjeshtra, hyet vetëm me të vërteta, duke luftuar krimin. Duke luftuar krimin. Ne kemi luftuar këto 5 vite. Kemi luftuar dekriminalizimin, kanabizimin, kalimin nga kanabisi, tek heroina, tek kokaina, tani të pastrimi parave, jemi përballu me gjitha këto. Por, për fatë keqë, kemi bërë këtë shpesherë vetmuar, me kosto politike. Jemi demonizuar, jemi sulmuar. Edhe për kriminalizimin, edhe për kanabizimin, edhe për luftën kundër drogës. Sepse po jemi në bajt. Po Shqipëria nuk është e Tiranë. Shqipëria nuk përfiton as nga kanabizimi, as nga kriminalizimi, as nga droga. Shqipëria përfiton vetëm nga e vërtetë. Kështu që koha i kanë nxjerrë ata bllof, na kanë dhënë të drejtë. Dhe unë ju them që prapë koha do të na japë të drejtë. Ne do të shkojmë në Europë vetëm kur të luftojmë krimin dhe kur reforma e drejtësisë zbatohet siç është në kushtetut dhe të çojë në rezultatet prekshme. Në kriminal dhe banda kriminale të çmontuara, politikanë lidhur me krimin para drejtësisë prapa hekurave. Kur kaluam reformën gjithë bota na përshëndeti. Që ndodhi pas kësaj, i kapën ligjet një nga një dhe në kanë sjellën këtë kolaps. U kap prokuroria, gjykata kushtetuese u azgjësua. Tani do të vendosim, do fusim prapë kokën në rër, e themi jo magistratura, jo ligji baletit e tjerë e tjerë, apo do përballemi me të vërtetën dhe do themi nuk ecet më kështu. Ne si opozitë na takon të themi të vërtetën dhe të vërtetën po themi, nuk ecet më kështu. Kështu nuk e cëta. Ndaj që të hapet negociatat, që të qëtiromi nga gjithë të problemet dhe dzeza që shtrije nga ekonomia të papunësia e gjithë shka tjetër, ne në duhet në ratë parë ndarja qeverisë nga krimi. Kjo është prioriteti nëmër një. Prioriteti nëmër një është ndarja e qeverisë nga krimi. Një kryeministër dhe një ministër i brendshëm pa lidhje me krimi është minimumi. Kush na thot që do shkojmë në Europë me një kryeministër të lidhur me krimin dhe me një ministër të brendshëm të lidhur me krimin, na gënjen. Dhe nuk na ton të mirën. Së dyti, reforma ndërtësi sipas kushtetutës 22 korrikut. Kjo do të thot që parimet e 22 korrikut, të cilat janë mishëruar në kushtetut, duhet zbatohen. Aty ku kanë kaluar afatet, aty ku janë krijuar gropa, duhet gjenë instrumentat për ti rikëthyër në normat kushtetuset 22 korikut, që morën vullën e Venecias dhe votat e opozitës. Ja, një moment. Dhe e treta, duhet kemi një reform zgjedhore dhe garanci që kjo reform zgjedhore të zbatohet. Të gjitha këto, të tre këto bashkë, do të qenë në luftë kundër krimit dhe korupcionit, rezultatet prekshme, zgjedhjet të tjera të ndeshme
dhe janë përbëjnë garancinë e vetme. Garancinë e vetme që ne të kemi një shans për një vendim pozitiv në qershorin e vitit të ardhshëm. Por hapi I parë është që ne kemi një qeveri të ndarë nga krimi dhe jo një bashkëqeverisje të qeverisë me krimin siç kemi sot. Zoti Basha, më falni që po këmbgul, por më kujtohet përpara se Partia Demokratike të ngrinte çadrën, ne kishim të njëjtën situatë, pra një krizë politike dhe koha tregoi që ju dhe Zoti Rama arritët një marrëveshje. Pra, duke ju rikthyer pyetjesim më të parë, a mohoni ju kategorikisht mundësinë për një pakt me Zotin Rama ose një ofertë për bashkëqeverisje? Nuk ka dhe nuk ka për të pasur bashkëqeverisje me Edi Rama. Në mënyrë absolute dhe të prerë. Në përgjigje të pyetjes tuaj dhe ta dëgjoj çdo shqiptar, nuk ka dhe nuk ka për të pasur bashkëqeverisje me Edi Ramën. Ajo që sapo ju shpjegova është platforma dhe vizioni ynë për të dalë nga kriza e trefisht, ekonomike, politike dhe morale ku e ka zhytur vendin bashkëqeverisja Edi Ramës me krimin. Edi Rama e ka zgjedhur partnerin e vet në bashkëqeverisje tash 5 vjet dhe ky është krimi i organizuar. Partia Demokratike nuk bën absolutisht asnjë pakt me Edi Ramën dhe qeverinë e tij të lidhur me krimin. Ne njohim detyrimet tona sa I takon pjesës opozitës ndaj shqiptarëve dhe ndaj fatit të Shqipërisë në procesin e integrimit evropian. Prandaj, ky është vizioni dhe prioritetet tona që besoj janë dhe prioritetet kombëtare. Ndarja e qeverisjes me krimin, që do të thotë minimalisht një kryeminist dhe një ministër I brendshëm I pa lidhur me krimin, reforma në drejtësi, si pas kushtetutës së 22 korikut, dhe reformë zgjedhore dhe garanci për zgjedhje të lira të ndershme. Naturisht, jo thjesht reforma në letër, por edhe rezultate. Që do të luftë kundër krimit, luftë kundër korupcionit. Që do të thotë një infrastruktur e besushme, kryepolic, drejtor qarqesh, e institucionet tjera, të cilët nuk janë të kapur politikisht, por që kanë guximin dhe lirin për të vepruar, për të zbatuar ligjin dhe për të çmontuar krimin organizuar që është sot pengesa kryesore për sigurinë dhe për mirëqenien e shqiptarëve. Zoti Basha, nëse mbushen Basha pikërisht në këto, historia ka treguar që edhe në momente radikalizimit të situatave, palët kanë shkuar drejt një marrëveshje që nuk është domosdoshmërisht marrëveshje për bashkëqeverisja, apo për fshirjen e qeverisë, por për zgjidhje të situatave. Ju referua tani pikërisht asaj çfarë mund të shërbente për zgjedhjet. Si kundër mund të ketë zgjidhje edhe për reformën e drejtësisë. A mund të shkojmë drejt uljes në bisedime, kur ju pak më herët u shpreh që tashmë paratë e tisa të drogës po futen në ekonomi, po blihen zgjedhjet, po kapet drejtësia, duke përshkruar një situatë kaq radikale, si mund të shkohet në zgjidhje, si për reformën e drejtësisë, si për reformën zgjedhore, dhe si të organizohet edhe Partia Demokratike se ka dhe punët e saj të brendshme për të shkuar në zgjedhje dhe për të fituar zgjedhjet që ju ta amendoni ligjin antimafia. Po. Tani se e ke qartë që mund të kthesh prapë pyetjeve, po ti marrim një nga një, se vetëm që për cilën s'më pyetë sot është Ballkanin përsi, do më të një bërë gjitha, e bërë e malë, e bërë e pirgë, se dhe shatë temë diçka tjetër, po. Jam I qartë në atë që themë. Dhe dua që tjeni, ta merë një fare qartë të mesaj nga unë, edhe në atë liri që do ju jepet për t'jo transmituar qytetarëve. Opozita ka detyrën e vetë, dhe nuk pretendon të dalë dhe të marrë detyrat e qeverisë. Qeverisja ka detyrën e vetë. Për ne, hapat janë këto, ndarja e qeverisë me krimin, që do të thotë minimalisht një qeveri pa një kryeminist dhe pa një ministër të brendshëm të lidhur me krimin. Reforma në drejtësi sipas kushtetutës, që do të thotë të kemi gjykatë kushtetuese funksionale, të kemi një prokuror të përgjithshëm të zgjedhur sipas përcaktimeve kushtetuese dhe jo diktuar nga një parti politike për të mbyllur dosjet e politikanëve të lidhur me krimin. Që do të thotë KLG dhe KLP sipas kushtetutës, që do të thotë krijimi sa më shpejt I SPAK-ut dhe I BKH-s, që të nisë dhe të çojë drejt përfundimit me sukses hetimin e korrupsionit, çështjeve të mëdha të korrupsionit dhe të krimit të organizuar. Dhe rezultate konkrete. Jo thjesht hapat, jo thjesht miratimi I ligjeve, por rezultate konkrete. Në fushën e reformës zgjedhore, do të thotë jo thjesht reformë zgjedhore,
po garanci të implementimit të reformës zgjedhore, se ne mund bëjmë reformën zgjedhore më të mirë, po vjen Toyota pastaj. Toyota se zgjidhet reforma. Prandaj ju them që hapi parë dhe më i rëndësishëm për Shqipërinë dhe shqiptarët është ndarja e qeverisjes nga krimi. Thoni për flisni për garancitë të implementimit reformës zgjedhore, por nga ana tjetër aleatët të opozitës, i referohem këtu një qëndrimi të mbajtur nga zotin Ardoka, i cili ka folur për manipulim të zgjedhjeve nga PD-ja dhe PS-ja. Çfarë do t'i ofroni ju aleatëve pasi ata kërkojnë pikëpara ndryshimin e sistemit, kërkojnë lista të hapura dhe mbështesin edhe idenë e depolitizimit të komisioneve zgjedhore? Tani, zoti Ndoka është antar i Komisionit Ad Hoc për reformën zgjedhore, siç është çdo aleat i Partisë Demokratike në parlament. Unë jam komunikim të vazhdueshëm me aleatët dhe besoj se ne ndajmë pikpamjet njëjta sa i përket prioriteteve. Prioriteti kryesor i reformës është procesi. Pra, aspekti i administrimit zgjedhor, që është identifikimi biometrik, votimi elektronik dhe numërimi elektronik, që është vetëm mënyrë si mund të shkojmë drejt largimit të bandave të pushtetit nga qendrat zgjedhore. Sepse në këtë moment është e panevojshme të kemi komisione të fryra me militant që shndrohen në rastin e Partisë Socialiste në bandit lokal me lidhje drejt për drejta me qendrën dhe me kryeministrin. Por kjo, si që thash, edhe por të arrihet një konsensus i tillë, nuk e zgjidh problemi e parave të drogës dhe të krimit, sepse janë këto parat pista dhe sistemi i shpërndarjes parave të pista që shkatrojnë vullnetin e zgjedhjeve që në fillim, ndërkohë që ne merremi me fundin e procesit. Natyrisht, një komponent i rëndësishëm është reforma financimit të partive politike dhe financimit të fushatave zgjedhore. Por, edhe njëherë, ne kemi ligje shumë të mira, problemi është zbatimi të tyre. Zbatimi është çështje vullneti. Po ne kthejmë edhe një herë dhe ju them, prioritare për Partinë Demokratike dhe për aleatët tanë, se ne jemi komunikim të vazhdueshëm, është shkëputja e lidhjeve midis krimit dhe qeverisë. Pa ndodhur kjo, çdo reformë do të mbeten fjalë të bukura në letër dhe shqiptarët nuk do t'ja shohin hajrin. Hajrin do t'ja shohin vetëm horrët, banditët dhe politikanët e lidhur me ta. Aleatët tuaj në fakt e shikojnë si një domosdoshmëri në ndryshimin e sistemit. Nuk kemi arritur tek sistemi. Askush nuk po flet për sistemin. Domethënë ne jemi tek çështja e garantimit të një procesi të lirë zgjedhor. Pra, kur të arrim të sistemi, absolutisht që ne diskutimin e parë dhe më të rëndësishëm do ta bëjmë aleatët tanë. Me askënd tjetër përveç me aleatët tanë. Por nuk jemi aty. Jemi tek Toyota Yaris, që blenë zgjedhjet. Jemi tek banditët, jemi tek bandat, që janë telefon me Edi Ramën, me Van Gjushdakon, me Damian Gjiknurin, me Samir Tahirin, me Qazim Sejdinin, për të përmendur disa nga kryesorët, se pastaj janë dhe këta dora dytë, tërmet peqit me shok. Jemi këtu pra. Është luksi te për të flasim sot për sistemin, pretendojmë sikur gjërat e tjera janë në rregull. Të flasësh sot për sistemin ku nuk e garantuar zgjedhjet e lira të dershme, është një gjë si të flasësh për ligjin e magjistraturës kur ti s'ke gjykatë kushtetuese. Do të shkapë prokuroria nga një parti politike në pushtet, e cila ka shndruar Shqipërinë në një streh të krimit organizuar dhe trafikut drogës. Kaq thjesht është ajo. Patjetër, ismen. Një Ministrë në atë periudhë tha, nuk vazhdohet me këtë ministrë, me këtë ministrë të rëndëshëm, janë kapë institucione, kjo logikë në qënë të edhe SPAK-u dhe BPH-ja nuk të kapën si që në kapën të tjera, pa nuk vazhdohet, e kam një pyetje shumë tjetër. Si, do të dhe cilën e në fasa konkret, që do të dhe konkret, sepse ata kanë forcën e kartonit, do të vazhdohet. Si, opozita dhe Partia Demokratike do bëjmë atë që kemi bërë deri më sot. Spari dhe më kryesorja nuk do bëjmë kurrë pjesë të keqes.
as në afera kriminalo-mafioze si që është teatri, as në azgjësimin e shtetë ligjor, si që janë aktet për teatrin apo për prokurorin e përgjithshëm, as nuk do bëhen fasad duke votuar masa si përfaqësore, si ligji për magjistraturën, ndërkohë që shteti ligjor është në hemorragji totale, sepse e kanë prerë krahët dhe këmbët. Pra nuk do bëjmë pjesë të keqes, por do e denoncojmë siç po e denoncojmë. Do vazhdojmë denoncimin e saj. Së dyti do vetësojmë njerëzit e këtij vendi. Njerëzit e këtij vendi, që nga qytetarët e thjeshtë, të njerëzit që kanë një autoritet publik, të problemeve me të cilat përballemi dhe të rrugëve për daljen nga problemet. Vizionin ton, planin ton për të pastruar Shqipërinë nga krimi, droga dhe bandat brenda një kohe fare të shkurtër, për të rikthyer milionat që vjedhen sot me tendera dhe partneritetet publike tek taksat e ulta për sipërmarrjen e vogël, tek subvencionet për fermerët, rritje pensionesh për pensionistët, tarifat ulta dhe stazhe për studentët, rritet buxhetit për arsimin, shëndetësinë, kulturën e kështu me radhë. Sepse më fal një sekond, aty do arrim. Pra alternativën tonë, se çfarë jemi ne? Ne jemi parti politike. Po, ne jemi batalion. Ne jemi parti politike që synojmë të japim shqiptarëve një rrugë të besueshme për të ndërtuar një të nesërme më të mirë dhe më të sigurt, të një ekonomi më të mirë për veten e tyre. Kjo e gjitha bën sens kur kemi rregulla loje, kur kemi proces politik, i cili sot është shkatruar. Hapi parë është rikthimi i procesit politik. Hapi parë për rikthimin e procesit politik është kemi një qeveri ku të paktën kryeministri dhe ministri i brendshëm mos janë të lidhur me krimin. Këto janë rrugët që parashtrojmë ne. Dhe në funksion të kësaj, siç kemi ngritur zërin, do të vazhdojmë të ngrejmë zërin, do të organizojmë protesta, do të jemi në krah protestave të njerëzve. Por në fund fundit duhet ta kuptojmë që ky nuk është një qëllim vetë shërbimi. Ne jemi në funksion të interesit publik, të interesit njerëzve. Prandaj është e rëndësishme që bashkë me ata faktorë shoqëror që ndajnë të njëjtat shqetësime me ne, pavarësisht çfarë i bashkon halli ekonomisë, halli papunësisë, halli gjendjes së fermerëve, halli gjendjes biznesit të vogël, taksat e rritura, TVSH-ja, shëndetësia, arsimi, teatri, arti dhe kultura apo shkatrimi i shtetit ligjor, që të gjithë bashku të imponojmë përmes aksionit politik që na takon ne dhe aksionit qytetar ku do të jemi krah qytetarëve rrugën e daljes, e cila për ne kalon nga një qeveri e ndarë nga krimi, me një kryeministër dhe një ministër të brendshëm të palidhur me krimin, kalon nga plotësimi i reformës drejtësi sipas përcaktimeve kushtetuese të 22 korrikut, nga reforma zgjedhore dhe zgjedhjet e lira e të ndershme. Pra, nga disa masa emergjente që të çojmë pastaj në një proces normal politik ku vullnetin ta shprehin njerëzit. As kriminalët, as oligarkët, as klientët e qeverisë, por njerëzit. Të zgjedhin dhe të mbajnë përgjegjësi për votën e tyre. Kemi shinat kushtetuese 22 korrikut. Po, kemi 7 ligje bazë, njëri është miratuar në konsensusin tuaj, SPAK-u, kemi 6 të tjera. Doni të ndryshojmë këto, sa nga këto, kush është momenti? As unë, as ju, dhe as disa tjerë, nuk jemi dhe nuk do të hiqemi si ekspert ligjor. Unë jam kryetari opozitës. Ju jeni gazetare, ata tjerët janë diplomat, ambasador, institucionet ndërkombëtare. Ky është një problem politik. Dhe kërkon një zgjidhje politike. Politikisht kjo do të thotë që të kemi një gjykatë kushtetuese funksionale. Politikisht kjo do të thotë kemi një prokuror të përgjithshëm të zgjedhur sipas kushtetutës dhe jo sipas shefit Edi Ramës. Politikisht kjo do të thotë të marrim masat, kemi një KLG dhe një KLP funksionale një orë më parë sipas kushtetutës, jo sipas ligjit Edi Ramës. Do të thotë që pas këtyre kemi një SPAK dhe një BKH që të nizet përfundoj hetimet, jo të fshet dosjet e Damian Gjiknurit si që shien sot në prokurorinë e krimeve të rënda, e Edvan Gjushdakos, e Arben Ametajt, e Erjon Veliajt, e Qazim Sedinit, e shumë dosjet tjera pushtetarësh.
Kjo do thot pra të kthemi në shenjat e kushtetutës. Mekanizmat se si, është një proces tekniko-ligjor, por e para dhe kryesore është kemi vullnetin politik për ta bërë këtë. Ju ndorët një udhëzim në kuadrin e procesit të ristrukturimit. Ndorët një udhëzim që deri në fund qershorit do të ishin mbyllur zgjedhjet në seksione grup seksione. Kjo nuk ndodhi, e para pse? Dhe dyta, shtyrja e zgjedhjeve në Vjesht, a vonon fakt procesin e ringritjes PD-s, meqense kemi zgjedhje lokale vitin e ardhshëm? Partia Demokratike është një realitet konstant. Procesi i riorganizimit, natyrisht shtyrja nuk ishte ajo që dëshironim, por ajo që dëshironim edhe më pak ishte që procesi të mos ishte gjithëpërfshirës. Duke qenë që partia u angazhuar në një aksion politik shumë dimensional, i cili në kuptimin kapilar kulmoi me protestën e 26 majit. Realiteti i verës, i kampionatit etj. Etj. Me që keni interes, vjen shumë mirë që keni interes për punën e brendshme të partisë. Shpresoj të jetë parathënia që ndonjëri prej jush edhe të bëhet antar i Partisë Demokratike. Se këtu duhet ju them diçka. Po të përmbyll përgjigjen. Prandaj, procesi që të garantoj gjithëpërfshirjen, të jetë real dhe jo fiktiv, u shty për në muajin shtator, kam besim të madh se strukturat e Partisë Demokratike do ta realizojnë atë sipas normave statutore, të cilat për herë të parë diktojnë përfshirjen e gjithë antarësisë në zgjedhjen e kryetarëve të grup seksioneve. Tani duhet ju të ndaj diçka nga vizita ime në Amerikë. Një aspekt që mund të ndaj me ju. Jemi partia parë në Ballkan që fusim statut normën e primareve, pra të një antar, një vot për kandidatët për deputet. Dhe në këtë kuadër kam kërkuar ndihmën e institucioneve më të rëndësishme të Shteteve Bashkuara të Amerikës, dhe kam marrë premtimin që Partia Demokratike do të marrë një mbështetje të veçantë në mënyrë që ky sistem, i cili është më i avancuar në Amerikë, të fillojë të ngrihet këtu në mbështetjet e Partisë Demokratike edhe si një projekt pilot për vendin, për partitë shqiptare në rajon dhe më vonë për gjithë Ballkanin. Kjo është natyrisht radhë parësh një shenjë e madhe besimi tek Partia Demokratike si partia e parë dhe më properendimore atlanticiste dhe europianiste e Shqipërisë, natyrisht është dhe një përgjegjësi e madhe dhe e shtuar, por dhe një shans e madh që ato përcaktime, ato norma statutore që kemi vendosur, t'i zbatojmë tashmë edhe me ndihmën e një prej institucioneve me më shumë reputacion global, siç është Instituti Republikan Amerikan IRI, me mbështetjen e USAID-it. Ju folët për një sër tenderash, koncensionesh, përfituara nga fusha SHPK gjatë qeverisjes së majtë. Po, çfarë ka ndryshuar në fakt kur ju qeverisni Bashkinë e Tiranës dhe kishit një bashkëpunim me të njëjtën firmë dhe me të njëjtën kompani për projekte shumë të mëdha, siç ishte edhe sheshi Skënderbej? Dy gjëra kanë ndryshuar, të cilat ai që interesohet për këtë i di fare mirë. E para, ka ndryshuar që fusha ishte kontraktor i sheshit në Nedirama. Dhe unë punova me kontraktorin e sheshit për të mbyllur zorrët e hapura në mes të kryet qytetit, që ishin bërë një makt për qytetarët. Ishte prioriteti. Me një kostosh sa më të ulët. Natyrisht, nuk përjashtoj që ai mund të ketë konkuruar dhe të ketë fituar tendera edhe kur kam qenë kryetar bashkie. Po s'kam bërë asnjë kullë. As me fushën, as me kodrën, as me malin. Ky është ndryshimi kryesor, si që din fare mirë edhe porositë si pytjes. Sa gjëre e di pak, kam një arkiv pak më të detajuar se ju. Ju thoni që gjithë kjo që ju thatë të ndodhi, të paktën duhet që kryeministri dhe ministri i brendshëm të mos jetë. Jo, nuk thash këtë. Po. Duhet të nësitoni tamam. Po. E kam thënë 5 herë dhe kërkoj që t'jeni të vëmendshëm sepse e thash fare qartë. Ndarja e qeverisë nga krimi do të thotë minimalisht kryeministri dhe ministri i brendshëm mos kenë lidhje kriminale.
politikisht. Apo ju thoni që Edi Rama dhe Fatmir Xhafaj kanë lidhje, do të thonë këta të dy nuk duhet jenë. As kryeministri, as ministri i brendshëm, apo? Minimalisht. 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 Të paktën kryeministri dhe ministri i brendshëm kështu e nisën. Po, më fal. Që kjo të ndodhi, kryeministri ose duhet japi dorëheqjen, që ne dim nga viti 2017 që kjo nuk ndodh. Ose duhet të rëzohet përmes plotësimit asaj shprehjes që ju cituat për pemën e lirisë, që prapë nuk është zgjedhja më e mirë për një vend që nuk do të razira. Si do shkoj, ose si do e nxisi Partia Demokratike largimin e kryeministrit, nëse jo vetëm përmes zgjedhjeve, dhe sa ko ju të paktën sot nuk është jepni asnjë shenjë besimi që reforma zgjedhore mund të jetë pjesë e kësaj zgjedhjeje, pse nuk e tërhiqni bashkëkryetarin e reformës zgjedhore, nëse ju nuk keni besim se ajo mund të sjellë një ndryshim, pasi duhet kujtojmë edhe që të paktën një nga këta të dy ministrin e brendshëm e kishte nga radhët tuaja në zgjedhjet e kaluara. S'ka lidhje kjo. Ministri i brendshëm ishte teknik. Po, ishte vetëm për 4 javë dhe nuk ka lidhje me procesin zgjedhor, ai ishte një marrëveshje e sforcuar. Mos i kthemi asaj. Tani çështja e qartë e qartë. Reforma zgjedhore është reformë normative. Nuk është garanci për zgjedhje të lira të ndershme në vetvete, nëse s'ka vullnet politik për ta zbatuar. Interesi ynë është i propozimet tona për identifikimin biometrik, pra me gishtë, qytetarëve që mos vidhen, të merren, të blihen, të mblidhen kartat e identitetit, e të bëhet presion mbi to. Identifikimi me gishtë, votimi elektronik, numrimi elektronik është propozimi ynë dhe ne e duam ta shohim këtë të mishëruar në ligj. Dhe mënyra vetëm për të arritur këtë është të jemi në Komision të Reformës Zgjedhore, jo të ikim nga Komisioni i Reformës Zgjedhore. Por thënë kjo, edhe nëse këto propozime pranohen, zbatimi i një kodi zgjedhor të rishikuar është çështje vullneti politik. Çfarë dua të them? Ne mund kemi prap kodin më të mirë, përfshirë dhe propozimet tona, dhe Toyota Yaris-i të vazhdojnë, parat e drogës të vazhdojnë. Pra ndaj është domosdoshme që për të garantuar vullnetin politik për zgjedhjet lira të ndershme, të realizohet hapi parë që është jetik, jo vetëm për reformën zgjedhore, por edhe për reformën drejtësi, por edhe për çështjet më të përditshme të shqiptarëve, të kemi një qeveri ku të paktën kryeministri dhe ministri i brendshëm të mos jenë të lidhur me krimin. Faleminderit. Ti rikthehem pyetjes koleges që për sa kohë për juve të rëndësishme janë votimi elektronik dhe financimi i partive politike, për aleatët tuaj, siç e kanë shprehur ata, është shumë e rëndësishme ndryshimi i sistemit. Po. Kanë deklaruar gjithashtu që kanë marrë një premtim nga ju që do diskutohet për këtë pjesë. Po. Prandaj edhe ne ju pyesim, a keni vendosur se kjo mund të jetë një pjesë që do të diskutohet në... Absolutisht po, nuk ka asnjë sekret këtu. Por ju themi që treni është akoma në stacionin e Tiranës, së shnis akoma. Sistemi është diskutimi dytë. Kemi rënë dakord me gjithë aleatët që nuk do të hapim asnjë diskutim për sistemin pa garantuar procesin, se do të ishte farsë. Se po të zgjedhim sistemin më të mirë sipas mendjes tonë, dhe ta pranoj kundërshtari politik, prapë se prapë, pa një proces zgjedhor që garanton që vota mos shitet dhe mos blihet, e mos vidhet, e mos tjetërsohet, nuk pinuj. Nuk pinuj fare. Pra, prioritetet janë në kuptimin formal ligjor, një kod zgjedhor që parashikon të gjithë platformën tonë për identifikimin biometrik me shenjat e gishtave, votimin elektronik dhe numrimin elektronik, masat për financimin e zgjedhjeve, financimin e partive politike, aksesin në media, etj. Këto janë rregullat. Dhe zbatimi i rregullave për cilat kushti minimal është një qeveri e pa lidhur me krimin, e pa lidhur me rrjetet e drogës. Pra, minimalisht kryeministri dhe ministri i brendshëm të mos jenë lidhur me krimin. Zoti Bashkë për këtë fondi. Këto rregulla që ju thatë, do njësë nga zjedhët e kaluara, nuk shmangi atë vërpin që vërre, fenomen që vërre zjedhët e kaluara, që dikush të shkruaj të rëmar kartat e identitetit familjarve, për të nësit pra të bje kundërshtari, ja për një tekst, që ja për gjenet, një të kartat, s'ke për shumë votime, a e të në të hanë. Këtë nuk e zhjithë... E zhjithë, Ismet, kështëllimi identifikimit biometrik, sepse karta nuk hynë më në punë, por me shenjat e gishtrinve, votusi identifikohet
përmes një aparati, bëhet identifikimi dhe demonstrimi i kësaj, domethënë, mundësie teknike është bërë edhe në PS, edhe në PD. Pra që kjo mundësi ekziston teknikisht. Kam edhe një pyetje lidhur me zgjedhjet. Në fakt, aleatët janë shprehur, më konkretisht dhe Shamisheu, shprehur edhe për ndryshimin e larjes administrative territoriale në kuadër të zhvillimit të zgjedhjeve lokale. A ka Partia Demokratike një plan për ndryshimin e asaj hartë të miratuar? Partia Demokratike konsideron që atë që thamë para 4 vjetësh, sot e faktoj koha që kjo reform dështoj, parat që shpenzohen për rroga në punësish nga pushteti lokal sot janë më shumë dhe jo më pak se sa ku kishim 370 sa njësi vendore, shërbimet ndaj qytetarëve janë më të dobta dhe jo më të mira, aksesi qytetarëve tek pushteti vendor është më i vështirë, pra dhe padyshim autoriteti pushtetit vendor për të kryer punë lokale, për të shërbyer qytetarëve sa më afër, që është detyra e pushtetit vendor, është cunguar sepse Edi Rama si çdo fushë tjetër edhe këtu i ka përpjer kompetencat, fondet për vete. Prandaj ne qëndrojmë plotësisht, na vjen keq ta themi që të gjitha çështjet që ne ngritëm janë vërtetuar, që kjo është një hard bluff për interesa politike, që decentralizimi ka marrë goditjen më të rëndë këto 20 vite, nda ajo që na duhet është pa dyshim jo thjesht një rindarje re administrative, po një rikonceptim i pushtetit vendor. Në qoftë se kemi pushtet vendor, do të jetë me të vërtet pushtet vendor, të ketë kompetenca, të ketë fonde, të ketë përgjegjësi. Dhe kjo arrihet duke zbatuar standardin evropian, pa që nevoja të shpikim asnjë formulë alla shqiptare, si ajo që u shpik në 24 orë me ndarjen aktuale. Ndarja aktuale është bërë për 24 orë, siç e dini edhe ju, pra është bërë në funksion të një pazari politik i cili rezultoi me pasoja të rënda për qytetarët. Pra, shkurt, po ne qëndrojmë parimeve dhe vizionit ton për një jo thjesht për një hartë territoriale, por për një pushtet vendor të gatshëm, të legjitimuar dhe të financuar për të shërbyer qytetarëve dhe jo për të qenë vasal të pushtetit qendror në Tiranë. Sepse kjo e dyta i shërben vetëm kryeministrit, ndërsa vetëm mënyrë për të shërbyer qytetarëve është e para. Këtë s'mund t'ju a them sot, sepse në hierarkinë e betejave dhe kauzave, kauzat kryesore mbeten ndarja e qeverisë nga krimi, një reformë zgjedhore e plot dhe e zbatushme dhe natyrisht me avancimin e këtyre patjetër që ne do të qëndrojmë fuqishëm për bindjet tona që është një reformë e vërtetë dhe që funksionon në pushtetin vendor. Faleminderit.